Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Eleni edhe motra ime është Stacy. Për sot jam vetëm sepse do të bëj një prank Stacy-t, sepse herën tjetër më ka bërë një prank. Edhe unë u kam djerë shumë keshë, edhe sot dua me vendiku edhe kam manduar një prank me vërte fantastik. Kam për disa flokë, i kam marrë të kinezi. Jam pak të shtremta, por në foton, sepse Stacy është ufletë të këshëshe vete, edhe do t'i qoj foton, edhe do t'i qikërë më reagimin, por nuk t'i si me vejtë, sepse atyre është shumë keshë edhe duket në realitetë, por tek fotot nuk duket edhe topë, të një do t'a vehi, edhe vi kështu, po kështu. Duket të të një, por si ka thënë të këthot fotot jo fare edhe okej, dhe kam vejtë jo, po jo shumë ullët dhe të ngrej pak sepse është kejshë kështu u dio edhe kam për shpjen krejt pisë me flokte për këtë video edhe aman bëj një like edhe një subscribe aman ju dua shumë edhe do të shikoj reagimin e Stacy-t sepse më vërtet jam shumë e kënaqur për këtë prank sepse Stacy e meriton atëherë të bëj këtë kështu po kështu okej, kështu tani duket shumë përton po shumë t'i shkuj Stacy-t allora stesa i kam shkujt stes nuk për kapire sepse po i afem në Shqipës e kuptonë kështë që i kam shkujt në italishtë e kam shkujt stes nuk mund të kuptoshë që a kam bërë tani do t'i qoj një foto të bëj një foto okej kam bërë foton nuk duket qëmë pas taj du t'u pja të regoj ma mje por të një do të modifikoj edhe të vej këtë një këto edhe nuk du të duket shumë sepse unë një vej kështu wa prej një të vej kështu okej, shikoni nuk duket fare të një të vjetë të duket shoj i kam shkujte stesë kam për flokte Sisim ka shkujtë Yes, tell me Edhe Udy Ka shkujtë Eleni Të një dhe vjetë regoj U ma se i paca E është dhe thënë Te je budove Elena, nuk janë që Io spero per te che i capelli non siano i tuoi. Io stessi i camperò per te. Ed dopo, no, quando tornerò a casa domani ti faccio vedere. Però se sono fatto, ti giuro, una cavolata perché mi stanno malissimo. I camperò che mi rinno un cash ed è camperò che gabim. Ma... La mamma è a casa. Po, mami, është në shpi. Të shpi. Okej. Ka, më ka qërë një vokale? Dio, se ti stanno male, fanno schifo. Ashtu më thonë se më rinjë shumë keshë. Më ka thonë, jo Eleni.
Eleni, ma papà, babi, mami, Bea, që fare? No, sta se ma shqe, sepse më vërte me një shumë keqe, nuk di si do t'ja bëj, pas nesër në shkollë, Madonna. Pas të edhe të regëm më mirë. Masë në shenë, jam shumë të keqë. Stas. Ma, e të vërë? E, në më so. Pse, është më. Stas. Vedete, ma stai bene di testa? Te ho che problemi di testa? Ma volevo provare come stavano, perché mi dicevano tutti che mi stavano bene. Per Dio, ti vedo! Dai, stas... siamo tutt'al. Ma per te, io non sono t'ikeisha. Madonna, e le fanno schifo. I gambare da N'Juren. Ah, N'Juren, wow! Ecco! Wait, truth! Pse, complete, me fra... Vedete, on ta se, nessun... Domani dobbiamo andare a Ferrara per quella cosa lì. E fai te, fai che botani, arrangiati. Poi un'altra roba. E il videoclip si deve? Do të bëjmë kështu? Jesh mendur? No, dai stas. Stas cosa? Jesh shumë të bukra. Sere, ma l'hai vista? Dai, no, dai, Sere, di lì qualcosa. Tu c'è? Ah, un camus. Un camus. Un camus. Tu hai un vocale? No, no, io non posso stare in videochiamata con te. Eleni, pomu, un vietto, una dalma, tu, si do dalma, tu. A te. Ciao, Linda. O stai, Saman, si do t'a bëj tani. C'è la mamma, o stai, se fai mami... Shoqes, comunque, dhe që me thonë, nesër, unë nuk do vinë në shpi. Mua me vjet turp, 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 turp. Stesse, non dire così perché sono tua sorella e ogni cosa che faccio dovrebbe andarti bene. Dai, stesse, aman. Dai, mrinë edhe mirë, dai, në thënë shumë të keisha. Pas në nxej shoshe sepse më vërtet polim nome, unë mua më gjetur, unë dhe për blokë, s'du me të nxjumë no. Njërë tjetër. Bye bye, e thiri mami, thiri o mami të bë diçka para që të di dita shtune, që e do më thonë nesër, e veloqe. Në ke shkruajt Popo My Sister For Life. Stessa, non prendermi in giro, perché allora, sinceramente, non è che mi stanno proprio male. Ora ti mando un'altra foto. Tani do t'i c'ho një foto tjetër, sepse ja kam thënë. Ta bëj tani. Nuk duket. Edhe, janë top. Qikëm reagimin. Nesër. Ka shkujt, mi sento così. Në dijen kështo. Më ka qërë një foto. Se kam bërë kur ishim në ver. Dai, stessa. Allora, intanto cancella quella foto perché sembro scema. Poi secondo. Dai, stanno bene, dai. Ma per te janë shumë të keqe, por do t'i them se janë të bukra, sepse pastaj s'ka sensë. Ashtu shkruajte. Puha ha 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 ha. Ua. Nuk duket. Ka shkruajte ha ha ha. Ka thonë jo. Edhe ashtu më ka bërë një vokale. Tani do të do të anëgjojmë. Okej.
Sì, dai, tu avete stato su blockchain, se sto tutto in chef vetia, e lei può, ma scusate, ne sa scol che sto tranquillo, su scritto la mente che ci colgono, cioè... So shte vërtet, sepse më kanë thonë shokët e mi klasës me e bërë, sepse më kanë thonë se mund të rritë mirë, edhe në kanë bërë. Do të mendoj ku do t'ja themë, se është një prank, sepse... Ma tanto nuk është e vërtetë, cioè nel senso te non hai tutto sto coraggio di... le forbici e tagliarti i capelli. Ka thonë se nuk kam kuraj me bërë flokte, vetëm. Edhe unë do t'i thamë... Do më një video kiamatë, tani. Edhe një minutë, edhe do t'a marë. Allora, Stas, il coraggio ce l'ho, infatti l'ho fatto. Però alla fine sai che non mi stanno proprio male, cioè proprio... Alla fine mi sento Heidi. I kam thonë se nuk jam shumë e keqe. Edhe më djenë si Heidi. Nuk di pse, por e kam thonë. Tani të marrë një video kjo matë. Prej të ta. Të marrë. Me vej telefon. Okej. Më ka thonë. Prej se është mami shushës të vetëm, edhe të të marë Stacy. Më të qeshë! E le dhe si ishte parë? Okej, vieni Bea. No, dai, se sono veri. E le dhe si ishte falso, hei, si ishte, si ishte posta. No, sono veri. E dai, leva. Poi? Va bene, dai. Ah. Sono anche... Ash një prank. Ma da vashi, io të lutëm. I kam bër... Ne le qo facëritu. E po, ka facëritu. E dai, e blu. Ah. Me sta scrivendo. Si Antoni? Ai! Tieni da ti, aspetta sta. Tieni, vai da mamma ora. Si Antoni? Top, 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 top. Tu sei femminile? Piacere. Elena, siamo tre, te lo giuro. Dai, allora. I cinciom te che esce. Por da tu fai. Non pensavo a dozze, se tu che ci ha fatto. Por. Se io la ta foto, e ve, io te. Tek videochiamata i përparshme, aty të besova pak, por për gjë tjetër fare, pastaj kur fillove të më thonë, e më kanë thunë gjithë, dhe si janë me bukër kreshtu, atër aty thash, kje, nuk është, që është të bërë një gjë fake, sepse asë një të thu që janë të bukra, janë të shpifur, të shpifin. Këtë prank e kam bërë, sepse ti më ka bërë një prank, herën tjetër, edhe unë u kam vendikuar. O, është a vendikimi. Po shifemi me një video tjetër ku të bëj unë vendikimin kësaj pranks. Jo, jo. Nene, me ka të bëjnë të bëjnë. Dë gjikosh, pas prej, dë gjikosh, të të qiash. Okej. Ondo ju lej, Eleni mbyte video mirë. Ciao, ciao. Mandu. Bye, bye, ju dua. Okej. E kam bëjnë video kjimate. Atere. Do të qikëm qëfar prank do të mbëj Stacy, sepse kam me vërte shumë frike. E di se është Stacy edhe do të mbëj një prank për vendikimin. Po e këtë bëllëgjar këtë video, edhe do të bëj shumë prank të tjera, sepse do t'i bëj. Me vërte me pëllëgjen, edhe do të bëj një prank tjetar, do të mendoj qëfar prank për do t'a bëj. Bëj një like edhe një subscribe për këtë prank fantastike. Edhe asgjë, unë të dua shumë edhe bye bye.